Publiku i krye qytetit ka rastin të komunikoj me një koleksion veprash të kryuar nga Vanjo Vasili në ekspozitën e ti drejt dritës. Êshtë pak gjurë që ke me komplikuar a këtë imja, pa dashur të bëjt në një replike, por e vërtet e është vepra artit në momentin që autori nuk është më, ose autori e ka ndërprerë mërdhenë me kuadratin, nuk punon në atë e ka mbyllur e ka mbaruar, në këtë moment autori ndahet nga vepra dhe vepra fillon, në atë moment fillon jetë në saja, o shkon ku duhet, o është bret poshtë, po që ndojnë në mes, prapë është një fatkesi, se vajt nga kërkesat autori, po që ndojnë në mes, quhet e pa përfillshme, e diku e ke pa, nuk çuditesh, nuk sjell risi, nuk sjell gjendje emocionale, nuk sjell realitetin artistik kualitativ. Miqtë e piktorit flasin me superlativa. Ata shprehen se Vanjo Vasili është i papërsëritshëm. Këtë piktor e kam ndjekur me simpati të madhe në çdo ekspozitë. Është fantastik. Është ai, nuk ka bërë vetëm përparime me gjuhën e tij, në ndjenjat e tij, edhe në aftësit e tia. Vanjo ka vizatimin shumë delikat, me një ekspresivitet shumë të finë. Këto të gjitha janë të Vanjos, në kur bashkohen këto, qoftë edhe ke ngjyrë a vizatimin e gjithë, ta ke dalon për një që, e thua, s'ka nevojë të vërë firme, a dalon që Vanjos. Ekspozita drejt dritës e piktorit të mirë njohur Vanjo Vasili do të qëndrojë e hapur për të gjithë artdashësit deri në datën 10 shtator.